Shoqata serbe bllokuan kufirin me Kosovën të premte në mbrëmje, në shenjë proteste për mbylljen e institucioneve paralele nga autoritetet e Kosovës në veri të vendit. Pika kufitare në Jarin u hap mëngjesin e së shtunës, ndërsa në mbrëmje u hapën edhe Merdara dhe Bërnjaku. Sipas organizatorëve të protestës, ata do të presin deri më 1 tetor për plotësimin e kërkesave të tyre nga autoritetet e Kosovës. Ata paralajmërojnë bllokadë të re kufitare nëse kërkesat e serbëve nuk plotësohen. Shoqata serbe po kërkon nga institucionet e Kosovës që të tërheq policinë e Kosovës nga komunat me shumicë serbe në veri të vendit, ta lejojë përdorimin e valutës së dinarit serb, si dhe të lejojë punën e komunave paralele serbe. Të gjitha këto zhvillime të së premtes dhe të shtunës kaluan pa ndonjë reagim nga bashkësia ndërkombëtare. Ish ambasadori i Holandës në Kosovë, Robert Bosch, si arsye për mos reagim e sheh lodhjen e aleatëve. Sipas tij, pak progres është bërë në procesin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Kam frikë se mungesa e reagimit është për shkak të lodhjes së ndërkombëtarëve. Konflikti po zvarritet dhe pak progres është parë. Roli i ndërkombëtarëve është ambivalent, për të thënë e butë, ka thënë diplomati për gazetën Bota Sot. Ai ka kritikuar ndërkombëtarët se nuk po i bëjnë mjaft presion Beogradit lidhur me strukturat paralele në veri të Kosovës. Pse ta kritikojnë Prishtinën, kur ndyllin përfundimisht strukturat paralele? Komunat, e drejtuara nga lista serbe, u bën gjithashtu struktura paralele, pasi pretendonin hapur se Beogradi ishte kryeqyteti i tyre. Pra edhe këtu duhet kishim më shumë presion ndaj Beogradit, ka nënvizuar Bosch për Bota Sot. Ai parashikon që heshtja e ndërkombëtarëve do të rritet në të ardhmen. Tani, pas marrëveshjes së litiumit me Gjermaninë dhe marrëveshjes së armëve me Francën, heshtja ndoshta do të rritet, ka shtuar ish ambasadori. Pas bllokimit të kufirit, presidenti i Kosovës Vjosa Osmani e ka akuzuar Serbinë se po përpiqet të krijojë tensione dhe përshkallëzojë në Kosovë në rajon përmes bandave kriminale të lidhura me shtetin. Serbia edhe njëherë tregon se nuk i intereson lëvizja lirë, nuk i intereson fqinjësia e mirë. Këto blokada, të cilat janë krijuar kohët e fundit, në mënyrë të veçantë kanë për qëllim të terrorizojnë qytetarët shqiptarë, ka deklaruar Osmani.